Jo! Lale, më të mëdhaja se kaq nuk kemi në shtëpi. Mos do dy frigorifera? Ke fjetur me Ermalin mbrëm. Le ta marrin vesh të gjithë. Tjetra sytjenat, sikur ja kena marrë ne. Shpirt, mirëmëngjes. O Julo, ti fole më? Jo. Jo, my darling, fola unë. O Julo, fol dhe herë më? Fola unë, o shpirt. Julo. Ore, ti po flet apo? Ma, hajde tani, mu. Nuk po fliske ti. Shpirt. Ç'e shpirt mi? Mbas gjithë asaj që kaluam, bro. Ç'e kaluam mi? Ai, harrove? Ç'e harrova mi? Po mirë, nuk pim ne mbrëm? Hmm? E mi pim, çka ka? Po, nuk kërcyem ne mbrëm? E mi kërcyem. Po pastaj nuk është që bëm. Fjetëm bashkë, pra fjetëm bashkë. E mi fjetëm bashkë! Në fakt ne nuk fjetëm, ne bëm. O Ermali, pas keni bo vetëm. Ermal, Ermal, më fal. Ti ke bo me Lisën? Po s'kam bërë gjë, po s'kam bërë gjë. Më fal valla, po ti ke bo me Fredin mor burr. Shpirt. Unë të. Unë e di që Pastaj Ermali është burr zotni. Ua, më marrsh pleshtat, se unë çfarë jam unë? Jo, ti burr zotni, lale, dukesh. Po je zotni burr, je zotni burr. Unë e di zemër që reçipetat i ke marrë ti, e thënë mes nesh. Nuk kam marrë gjë. Po nuk ishte nevoja, se unë të kam lënë një shenjë akoma më të bukur. Ku ke lënë shenjë? Lisa i arrin te qëllimi dil nga shtëpia. Ha, ku ke lënë shenjë? Për seancën e dytë. Te barku thot mi. Ermali. Po është shmën më, ç'ç ç'ç. Më fal, më fal. Është e vërtetë ajo që tha ajo? Po jam ç'është shenjë, ku ke lënë shenjë, ka lënë shenjë më kjo. Ka lënë shenjë. O më lale. Lale. Nuk më besoj. Çka çmen dy nga ke kjo festa bro? Duhet bëjmë shumë kujdes me parti tjera sepse e teproj me pijen, përfundimisht. Ti herë kishe tepru. S'di ç'a them lale. Mos na bëjmë kështu surprizash vlla se na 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 kështu na triston. Gendi, të dhëmb koka. Kërko qetësi në shtëpi. Ej, o çuna. Ju lutem du të mani pak qetësi se po më dhëmb shumë koka. Me vërtet? Po. A do në ibuprofen? Po qetësi ju lutem, mani qetësi, ta pi këtë kafe me rahatin tim dhe po më dhëmb shumë koka. Ermal, je tenor klasik, pushoja dhimbjen e kokës Gendit. Merr shembull nga Ermali. Ç'po bën valla? Mor djalë! O Ermal. Si e për kështu? Ermali po më dhëmb koka, të lutem mos. Ermali, të lutem, se po më dhëmb koka. O Ermal. O sit! O Piktor? Jo, koreograf. Ju lutem mos se po më dhëmb koka, mo ju lutem. Po ta pushoj kokën. Po ta pushoj kokën. Bjeri, bjeri. Je në rregull tani? Një sekond. Po. Ky urdhër mbaroi. Ermal, Juli, qetësoni Gendin duke i lexuar titujt kryesor të gazetave. Vetëm kryesorët? Ej, më fal një sekond sa të fshi pak gjakun nga hunda. Po të lexojmë pak titujt e gazetave. Mi lexoni, mi O Gendo, lexoni. Gendo, një gjë se këto të qetësojnë lale. Në teatrin e operas dhe baletit u zhvillua mbrëmja gala. Dirigjent Aleksandër Frangaj. Të pëlq, të pëlq. Shumë. Spartak Ngjela bëhet aktor i teatrit kombëtar. Re, Reis Çiço. I fryva buzët me silikon. Kush e këto tituj gazetës tyre, më? Rrëfim nga Koço Kokëdhima. Ah, sikur të më rrihte dhe mua Taçi. E, Nard Ndoka mbron doktoraturën e 7. Me motivacionin mos ma preki njeri doktoraturën se ja çava kafkën. E mbron kështu. Bamir Topi dekoron Bjordin dhe Adelaidën. Adelaidën e dekoron me motivacionin për dalje të shpeshta në gazetë. Bravo. Kurse Bjordin nga që është burri i Adelaidës. Bravo, shumë mirë. Më pëlqen. Opinion nga Astrit Patozi, më është mbaruar kolinozi. Poezi nga Dritan Prifti. Po. Pak dritë, o shok, o mik, o vlla. Dritan Prifti. Po, Dritan Prifti. E të pushoj koka. Paske marrë një ngjyrë. Që do të shoqëroj gjithë shfaqjen. Kaq shpejt e bëre? E kam nga që më pëlqen shumë opera. E qartë, e qartë, e po. qartë. E qartë. E, një gjë. Kam pa jo ëndërr mbrëm. Po. Të papame. Ça? Sikur erdhi Fatos Nano i ftum te ky emisioni. Do vi Fatos Nano ke apartamenti 2XL? Jo, pa hapja derën, ja ku është. E pash në ëndërr më lëmë. Ah, atëherë okay, e kuptova. E pse pse bëni sikur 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 s'vjen dot. Me vërtet, Fatos Nano mund të vijë, s'ka asnjë problem. Ëndrrat asnjëherë s'bëhen Po realitet. pse Shqipëria është vendi ku të realizohen ëndrrat? Jo, është Fieri ai vendi ku ta realizohen. Nuk ka asnjë problem që do të vijë Fatos Nano. Fieri, Fieri është qyteti i ëndrrave të mia, aty ku ëndrrat bëhen realitet. Në Fier? Po, po. Me vërtet. Je, je. Je, je, je. Po një gjë. A t'i bëj një ftesë? Bëja ftesën. Pse publikisht? Ja, Gjithë ka- njerëzit jeni ja. dakord që të vijë? Po, po. Në rregull. Po. Ku është? Bëj një ftesë mor. A, ta bëj kështu po. O Fatos do vish ti? Po. Më fal. Na kënaqe. Po si Më fal, kush është Fatosi, administratori i pallatit? e? Po thirrëm ata tamam. Një sekond. Duhet me ja knu Fatosit me këngë. Me këngë? Ftesën. Me këngë? Po, po, Shumë mirë. Me këngë. Me këngë. Me këngë, me këngë. Me këngë. Djema, nuk e kishit një komandë të tillë. Me këngë. S'ka problem, po e bëjmë neve. Se bëjmë vetë ne. Është Fatos Nano, nuk pyet për komanda ai. Jeni gati? Gati, gati. Ne po të presim, o Fatos Nano, o Fatos Nano, ne po të presim, ne po të presim, o Fatos Nano, o Fatos Nano. Ne po të presim, o Fatos Nano, o Fatos Nano. Ne po të presim, o Fatos Nano, o Fatos Nano. Vetja vegël që di mirë, vetja vegël, është e vetja vegël që di mirë, po burri dhe. Më fal, është e vetja vegël që di mirë.